Këtë të martë ka nisur në CNATV rrugëtimi podcastit Ndryshe por bashk i terapistes Debora Zelaj. Ndryshe por bashk është një podcast i lindur nga një rrugëtim personal dhe profesional i ndërtuar përmes viteve të punës me fëmijë dhe familje që përballen me sfida të zhvillimit neurodivergjent. Zelaj ka theksuar se ky projekt synon të sjellë më afër historitë reale të prindërve, fëmijëve dhe profesionistëve, duke krijuar një hapësirë ndërgjegjësimi, pranimi dhe mbështetjeje. Të jesh ndryshe nuk do të thotë të jesh më pak. Ka shumë persona të teknologjisë, artit, muzikës, të cilët janë neurodivergjent dhe ata kanë talentin e tyre, kanë aftësitë e tyre dhe i kanë dhënë edhe botës goxha shumë. Kur një familje apo një mësues kupton se si funksionon një fëmijë, atëherë shumë gjëra ndryshojnë. Në vend që të pyesi pse sillet kështu, pyetja ndryshon, si mund ta ndihmoj unë që të ndihet më mirë. Dhe ky ndryshim i të menduarit është vërtet shumë i rëndësishëm. Rrugëtimi i terapistes Debora Zelaj fillon që në fëmijëri, kur ajo shpesh shoqëronte nënën e saj në punë dhe vëzhgonte me kureshtje mënyrën se si ajo punonte me fëmijë të ndryshëm, me shumë dashuri dhe përkushtim. Në atë kohë ajo nuk e kuptonte plotësisht dallimin e tyre, por me kalimin e viteve dhe me rritjen personale filloi të dëgjonte histori të ndryshme dhe të bënte pyetje të vazhdueshme mbi zhvillimin e fëmijëve dhe botën e tyre emocionale. Rrugtimi im ka nisur herët që në fëmijëri, ku shpesh herë shkoja tek puna e mamas time dhe e shikoja se si ajo punonte me fëmijët, me shumë dashuri dhe me pasion. Në ato kohë nuk e kuptoja se ato fëmijë ishin ndryshe, por me kalimin e kohës, unë fillova të dëgjoja histori të ndryshme dhe të kuptoja realisht. Një rol të rëndësishëm në formimin e saj profesional ka luajtur edhe mbështetja e njerëzve që e rrethonin, të cilët e shihnin punën me fëmijët, jo thjesht si profesion, por si një mision dhe përgjegjësi njerëzore. Kjo qasje e ndihmoi të ndërtojë një perspektivë më të thellë mbi rëndësinë e mirëkuptimit dhe ndërhyrjes së hershme. Pata fatin që të rritem nga ana njerëzore dhe profesionale nga persona dhe ekspertë të cilët këtë punë nuk e pan thjesht si punë, por si një mision dhe një dedikim. Dhe kështu erdhi momenti kur mu besua një fëmijë për ta shoqëruar në kopësht. Përgjegjësia që ndjeva në ato momente ishte goxha e madhe dhe frika që kisha ishte mos të çoja dëm as një minutë nga koha e çmuar e fëmijës. Kështu që çdo moment u kthye në një moment për të mësuar dhe për të krijuar një lidhje të fortë. Kjo eksperiencë më mësoi jashtëmase shumë, padyshim, por mbi të gjitha më dha shumë dashuri dhe një motiv shumë të madh për ta çuar përpara punën time. Gjatë viteve ajo ka punuar me fëmijë të jashtëzakonshëm, secili me karakteristika dhe personalitetin e tij unik, duke theksuar mirënjohjen për besimin që familjet kanë treguar ndaj saj. Gjatë viteve kam punuar me fëmijë të jashtëzakonshëm, të veçantë, secili me personalitetin dhe karakteristikat e tij që e bëjnë të bukur edhe unik. Për secilin prej tyre jam shumë mirënjohës që më besua. Një pjesë shumë formuese e këtij rrugëtimi ka qenë edhe eksperienca në Gjermani ku ka punuar me fëmijë dhe adoleshent në spektër autik me vështirësi të ndryshme zhvillimore. Një rast veçanërisht i rëndësishëm ka qenë puna me fëmijë me sindromën Down dhe autizëm, i cili kishte kaluar vitet e para të jetës në izolim dhe me shumë kufizime zhvillimore. Përmes punës së vazhdueshme dhe të strukturuar, ai arriti hapa të rëndësishëm si komunikimi bazik, ndërveprimi emocional dhe shpreha e gëzimit. Një rast të cilin doja ta veçoja ishte rasti një fëmie me sindrom Down dhe autizëm, i cili pas lindjes ishte braktisur nga prindrit e tij biologjik, me vështirësi të shumta motore, jo verbal, me sjellje agresive, dhe askush nga kolegët nuk pranonte të punonte me të. Në dyshjet e mia të para ishin se çfarë do mund të mësoja unë, çfarë do arrija të mësoja këtij fëmie me 2 orë në javë terapi. Por sukseset nuk ishin të vogla, arritjet nuk ishin të vogla. Ai mësoi që të thoshte fjalët e para, mësoi që të pinte vetëm me gotë, të kërcente dhe vinte i qeshur. Çdo arritje e vogël është një fest shumë e madhe. Në këtë podcast dua të sjell jo vetëm përvojën time, por edhe të shumë familjeve dhe ekspertëve të cilët kanë diçka të rëndësishme për të ndarë me ne.
sepse besoj fort, kur ne ndajmë njohuri dhe histori me njëri tjetrin, ne krijojmë më shumë mbështetje dhe mirëkuptim. Këto përvoja kanë forcuar bindjen se edhe progresimi i vogël ka një vlerë të madhe dhe duhet të konsiderohet një fitore. Pikërisht nga kjo filozofi lindi edhe ideja e podcastit, Ndryshe por bashk, një platformë që synon të sjellë histori reale, të rrisë ndërgjegjësimin dhe të forcojë mbështetjen për familjet. Në thelb, podcasti trajton kuptimin e neurodiversitetit, autizmit dhe sindromave të ndryshme zhvillimore, duke theksuar se çdo individ ka mënyrën e tij unike të menduarit dhe të përjetuarit të botës. Mesazhi kryesor është se ndryshimi nuk është mungesë, por një formë tjetër e njerëzimit që kërkon kuptim dhe jo gjykim. A duhet kemi frikë nga diagnoza? Përgjigjja është jo. Diagnoza nuk është fundi i botës. Shpeshherë është fillimi i të kuptuarit. Shpeshherë kur prindi nuk e kupton sepse fëmia nuk po zhvillohet si zakonisht, atëherë kemi frikë, konfuzion dhe pasiguri. Një diagnozë mund të jetë e vështirë emocionalisht në fillim, por ajo sjell qartësi. Problemi nuk është diagnoza, por problemi është shoqëria me stigmat e saj. Ndryshe por bashk nuk është thjesht një projekt mediatik, por një komunitet që synon të bashkojë zëra, të ndajë përvoja dhe të krijojë më shumë mirëkuptim në shoqëri, sepse askush nuk duhet të ndihet vetëm në rrugëtimin e tij. Çdo histori është e rëndësishme dhe ka vlerë që të dëgjohet. Ne do donim shumë t'ju dëgjonim. Në episodet e ardhshme jeni të mirëpritur që të vini të ndani me ne historitë tuaj, emocionet, përjetimet, por edhe këshillat që askush të mos ndihet vetëm në këtë rrugëtim.